Episodi i katërt i sezonit 3 të podcastit Flasim ka një veçanti. Nuk e di nëse është krejt e papërsëritshme, po mendoj që është e papërsëritshme, sepse në këtë episod me mua janë dy njerëz më të gjatë se unë. Audio. Claudio dhe Franco. Si e me gjatë se unë? Ja. Po, shumë më duke. Sa jeti? 1.89. Se ja kam kaluas babi. Po mirë atëre. Ti që e ke ngushëllim për mua. Kur hyra më duket, ndoshta nga hija e Claudios, më duket edhe ti më i gjatë dhe unë ndjeva... I vogël. Unë ndjeva inferior. Franco Bushati, djali i njërit nga legjendat e basketbollit shqiptar, Pierin Bushatit, dhe çuni i përgdhelur i Terezina Bushatit. Dhe Claudio, një emër që une pashpërt parë në një faqe të gazetës La Gazzetta dello Sport, Claudio Ndoja, La Stella dell'Albania, dall'Albania, di da da da. Ju të dy sot jeni këtu sepse mbasi bët copash parketin duke kërcy e duke shku nalt e poshtë dhe poshtë e nalt për vitet tëra në kampionatin italian, vendosët i varë një këpucët ngosht kur i thonë fjallës edhe ti përkushtoheni një misioni të ri, nuk e di sa më i vështirë është, po unë them se është shumë më i vështirë, që është quarja e basketbollit në Shqipëri në një nivel tjetër dhe jeni të dytë përfshirë me Federatën Shqiptare të Basketbollit. Mirë se keni ardhur në... Mirë se keni ardhur, jo, prit, ta mbaroj. Thashë se marrëm kaq ishte. Mirë se keni ardhur në përpjekjet e pafundme për ndryshimin e këtij vendi në fushën tuaj të kompetencës dhe pa tjetër mirë se erdhe edhe këtu. Edhe faleminderit që më gjetët. Faleminderit ju. Me pak bimbje mesi. Po. Franco, si ta dha troni që të lësh Italinë dhe të thesh? Është pyetja që më bëhet këtu dhe 3 muaj ditë për ditë. Unë po luaj deri në nëntor. Po pra, ishe në parket ti. Isha në parket. Por lidhja ime me Shqipërinë, domethënë gjithë verave un kam qenë këtu. Që kur ikëm në 97-ën përveç një viti që kishim problem dokumentash. Domethënë lidhja me Shqipërinë ka qenë gjithmonë shumë e fortë. Edhe vitet e fundit, 5-6 vitet e fundit kur mbaroshim pushimet që të filloja fazën përgatitore, isha gjithmonë e më i lodhë. Do të thotë po kush fillo punën, se faktikisht e vërtet që basketbolli është sport, por për ne ka qenë punë. Edhe puna ka lodhjen e vet, edhe me kisha damenin që do u ktheja. Nuk besoja me basketboll, po shifja më shumë në diçka private. Por kur më erdhi kjo mundësi, u takova me presidentin, edhe kur më tha, okay, të pres, të nesme shkova në zyrë të ekipi, thash, faleminderit për gjithçka, unë po kthehem në Shqipëri. Pjesa më vështirë ishte kur ja thash Terezinës, se pasaj fjalët janë ngri Pierini, se e deshe sportist, e bërë sportist, e deshe i zdukte, po kthe, nuk e kisha me qef, akoma sot. Se kisha me qef Terezinës? Ja, ja. Kështë e Pierini, po. Më s'ka dhe një asyjt tjetër, po. Ato, mund t'i flasim e kër fikim telekamera. Dhe t'ket një asyjt tjetër, po. Edhe mund dhe t'ket.
Se shkaqe kollajsh me Terezina, i shef gjona di qik më thellë. E ka. Claudio Poti? Unë do t'i thejmë falimdares Frankos, se Franko ja u bëshka se i afrimit tim. Po t'i ku ishe në... Unë vitin e fundit parte një dentim të gjuni, edhe ajo i dha mi fjalë fund karrierës. Edhe këshu e kam pas gjithmonë, si kur u stresosha shumë një dali, u këtheshe në Shqipëri për të rilaksu dhe për të qëtësu. Edhe këshu bëna herën e fundit, unë erdhëm apër para se Franka me thënë drejten, erdhën shtator, u këthema shtator. Edhe Franka po më bati disa shumë, kur thatë vogla, këshu po më pyste, po ti, pse s'po rri aty, pse s'po këthesh edhe herë një dali, po thosh, ja, kur qëtësohem, gjej diçka kështu, do këthejem dhe herë, po prit pak, prit pak, prit pak, prit pak. Prita derë në nëntor, erdi Frankoja, më afrojt në federat me një rol, falemderes du të mi thonë edhe zotit punari presidentit federatës, to dytë bashku banë shkasa dhe u afrova dhe bëme një tim rekonstruksionit, si të edhi është, nështë është responsabilitet shumë i madhë, nështë, kur lunë në basketbol, lunë vetëm për vetën edhe për ekipin, unë po lujë për gati 3 milion banorë dëshi, kështu që është, dishka shumë ma madhë se unë, por ato që kemi pësua ndej, ta bem fush këtu. Ani unë, me thënë drejten, që mos u rej, nuk e kam djekë basketbolin e kampionatit të të rriturve për i vitesh, dhe nuk ti fare që situatë është. Kë mund tjetë një okazion i mirë për të afru dhe herë? Por, di një gjë, që juve vini një moment që ka një gjë të re, që është gjithë organizimi që ne kemi përnë për shkolla, i cili filloj vjetë, sepse u deshko për shumë gjëra tjera, se ne... dhe si kur doja unë dhe doja shumë fakt që ta fillonim të organizim prej shumë kohësh prap nuk e bërim dot se s'kishim palestra, tani kemi shumë palestra edhe faktikisht jo vetëm që asë një shkollë e re nuk bëhet për i vitesh pa palestrë, po dhe shkollat që rindërtohen kusht e mundur në fusin palestra. Dhe kjo na krijoi mundësinë që të kemi një infrastrukturë. E dyta, u desh një ndryshimi në Komitetin Olimpik, sepse Komiteti Olimpik i më pashëm dhe i më pashëm i para ti dhe i më pashëm i para ti tjetrit ishin praktikisht të pamundur si partner të qeverisë. Dhe me ardhin e Fidel Yllit, që është një ish kampion, që është një njëri me shumë pasion edhe me vizion edhe me vullnet madhe tjere tjere, u kryo mësia e këti partneriteti. Dhe kështu u bashkuam për ndërtuar rrjetin e ekipeve në shkolla. Kemi tani kaluar numri 10.000 të të regjistruarve, i keni pa besoj me uniforma, me të gjitha mjetet, me çantat, me krenarin që mbajnë emrin e vëndit në bluz, dhe është rrugë jo e shkurtër, por është nga të rrugë dhe gjata që nuk të nëzjerë gjatë, po të nëzjerë shkurt pastaj, sepse do të kemi brumë, do të kemi zgjedhje që bazohen në një mas të madhe, dhe kanë fillu që tani që të rriten kërkesat për të përfshirë në lëvizje, prindrit janë të knaqur, fëmijët kalojnë kohën në tyre të lirë, jo vetëm më me ato mbrokllat telefonave apo me qëndrimet kotë, por me sport dhe me styre, pa tjetër që do të spikasin e talentet që do të marrin këtë punë. Është shumë rëndësishme, sidomos në shkollat fillore, sepse sporti duhet filloj sa më herë. Ky vit tani kemi përfshi edhe ata më të vegjlit, moshën 8 vjeç deri në 11. Kështu që do ta zgjerojmë këtë lëvizje dhe është gjë e mirë që ju tani vini me një mentalitet të farktuar në një nga vendet ku sporti është i zhvilluar dhe ku basketbolli, edhe pse ka pas luhatit e veta në Itali, është
në nivelin e kampionatit është në nivel lart. Dhe kështu do kemi fëmi që puna jote që vishë atëre 4 vjeqe, 5 vjeqe dhe kapshe top një gjithë dhe gati sa ty dhe do shumë basketbolist. Jam rrit në parasporti. Po, e di, e di. Ndërko, rrugët tuja të karierës nisën i qik në format ndryshmeve. Nuk i keni shumë të ngjashme. Ti shkove bashkë me Pirinë me Terezinë në Itali. Sa vjeç ishe ti ku shkove? 12. 12. Pa. Zdi Claudio ke shku... Një bitë mrapa, 98. Ke shku 98. Ti sa vjeç ishe në... 13 vjeç. Kemi të njëjtën moshën me prapë. Edhe pse kemi shku me rrugë ndryshme me fjalë. Po pra se ti ke pasi peripeci të madhe ku shkove. Dregoj qik peripecinë. Unë shkova si që ishte atëherë koha dhe si shumë shqiptarë atëherë që shkoshin me këto gomonet e fatit, me të anijet e fatit që ikën. Edhe, por nuk isha i maj vogli, isha modrën që ishte 7 vjeqë, ato ishte, modra ishte... Po ishe me prindër, apo ishe? Po, gjithë të 4 bashkë. Gjithë familja në gomonet. Gjithë familja gomonet, po. Po, kishe disa gjana gjatë rrugës që nuk i dishim, për shemo, dhe ajo ishte tamon natë filmit, se po ta njekte kuartë di financa, po nja njekte, helikopteri si, për jo hudhni nuj, ne do ikim, edhe kështu. Edhe, them diçka që... Edhe që kapën do të? Nuk nga kapën, jo. Po si shpikohet? A i lartë atë njerë. Pas ka qenë gomone filmash. Po, edhe nuk e dija kujtohesh, po në 30 vjetorin e anijes në Brindisi, në 30 vjetorin ku kënë qenë edhe ju është dhënë libri edhe një disk me kortometrajin të filmit tim që është bëha me historin. Atë kem edhe foton unë aty, e kam në celular. Ka qenë, si thash, Frankoja në është e kohar me një komoditet ma shumë, po jemi kërzu shumë gjatë karrieres unë e Frankoja. Edhe kemi majtë këtë miqësin. Keni vyjë në një bashkë, apo vetëm kundër? Vitë në funit në Firenze. Bashkë me Komtaren, shumë herë, po njëjtin ekip, vetëm vendin e funit. Jo, në Itali flasë, në Itali vetëm lujtë kundër. Vetëm kundër, përveç një vitin Firenze. Ti lujta me Virtus në Bologna, të me atë vit kemi lujtë kundër, unë isha me Breshën. Kjo kështë ekip më të mirë. Jo, fitum ne. Me ekipin më të mirë, thënë, nuk thë gush fitoj. Nuk fitojnë gjithmonë ekipin më i mirë. Jo, atë vit jo, më duke. Atë vit jo. Ishe Bresha... Pastaj në arritët në Itali. Arritët në Itali. Dollët në breg. Dollët në breg, nga bregu me këshu, me makinat më shetë, mos në shofi njëri. Nga stacioni i barit, pastaj hypëm lartë afër Milanos. Edhe, aty ishte momenti më i vështirë, thëmë të drejtën, edhe më i vështirë se 97-a. Për ato që më në 97-en si ishte. Viti i parë, viti, po them si një vit e gjysë, atje në Itali ishte shumë, më i vështirë se lufta. Në kuptim? Kuptimin se ishte kështu, do të umshëft. U do të umshëft nga njerëzit, unë rrisha në një kështu, një budrum, një fabrike. Fleshën e bër makina, fleshën e urë, fleshën. Se i kapin dhe i kënë mbrapsh? Pa tjetër. Ishte ajo periuda ku një Itali të thoshe dikuj që ishi shqiptar. Ishte shumë rrezikshme. Kështu që ajo ishte shumë. Periuda ma pështirë jesë tima më mërmeja që dojtë ishte ajo. Viti i parë, to 18 mujtë e parë një Itali të shënë kënë. Të merë. Ije në budrum? Po, në budrum, makina. Po shkollë e kështu së bëjë fjallë? Po për gjuhën? Po gjuhën avash. U shkosha gjithmonë, kisha këtë mendimin që po shkosha në kishë, aty isha si mbrojtur. Marinat e fëmijëve, ku tani në kushet, komplet. Edhe shkosha çdo ditë aty, thosha ti prifit, ta kam mundësi. Derisa kanë funksionuar, mund mos jenë dhe marina komplet, po këtë në gjithë vërtetet. Duhet këtë. Po, nga truni im një 13 vjeqarit, thosha kështu aty, më kap njëri ku ka policë aty në kishë, ose në oratorit. S'kishe. Edhe i mafroj, më ndihmoj shumë, edhe nga aty fillova, pastaj avash. Kur shkove për herë të parë në një fushë basketbolli? Për herë të parë në fushë basketbolli, isha 15 vjeqë, që një ekipja të tjo afer. Po këtu luje, kur ishe në Shkodër, apo ja? Ja. Po se kishe në mendu basketbolin? E kisha mendu, po lusha një formë krejt amatoriale. Si. Mirë, po do më thënë e kishe qef? Po, e kisha shumë qef, po atje ishe lufta, e s'kishe ma kampionato, mbyllën shkollat, e gjitha gjonat, po s'kishe mundësi praktikimit sportit. Edhe lusha gjithmonë vetëm një kosh, kishe një kosh të obor i shpis, edhe aty vazhdoshe. Edhe prifit qoj në... A i priftim një moj, tha afrovo këtu, tha, edhe po të fus me lujt me skuadrën e kishës. Po, unë isha komplet pa dokumenta, po, si gjo.
Edhe kur shkoj aty përpara ka diçka që arbitri do të shohin dokumentin se kush je edhe pastaj të fut në lojë, të lejon të lush me fjalë. Unë kisha një certifikat familjare pa foto, në shqip, as të përkthyem në italisht. E merrem shumë dorë, shefu, ç'është kjo thotë? Më pra, më provo dokumentin, këtë dokument kam unë thotë. Më falë ta po s'mund të fusa në lojë thase. Edhe atëherë ishte. E imagjino në dëshprimin e një 14 vjeçari që i thonë, as mund të lush, as mund të jetosh, as mund të shkosh në shkollë, as i gjo. Pastaj falë këti priftit dhe kishës, a i boni një autocertifikat me timbrin e kishës, komplet ilegale pas i farë vleret, edhe më boni një dokument të falsifikoj. Po thojmë. Po ka, po ka pas me falsifikimet tila, kanë shpëtu shumë jetë njerëzish që nga ebrejt e tjere tjere, kështu që ka qenë falsifikim pozitiv. Pastaj? Pikërisht ishte një falsifikim shumë pozitiv sa i më pështoj jetën, se më dha mundësim pastaj për lvizë, për shku në ekipet tjera. Edhe nga aty pastaj fitova me këto moshave, filloj seria C, seria B, seria A, pastaj dhe në fund. Po ti Franco, si e preke topin e parë të basketbolit në Itali? Vitin e parë nuk më lanë me lujtë, sepse ishim një vit e gjysmë duket pa këto dokumentat. Mbiles radhës tjetër po qeshim me Claudion që në kishim frikë ato vigjil urbani, që ta mendosh tani ato vigjil urbani. Kaloshim vigjil urbani, a thote, erdhën për ne. Thot, ja. Por edhe ishe pjesa më shumë tutë. Unë jam qik më imbjudur, është shumë e vështirë, në thonë, unë e kam bëj një sforcët madhe të flasë për gjërat e mija, po fillimi ka qenë shumë e vështirë. Në thonë, plus, unë vija në një jetë borgese, në Tiranë, domethënë edhe njeh direkt racizmin që ç'është racizmi. Se më thonë shumë ndjeje. Aty kur shkova se në ata dy vite aty, vitin e dytë lujta, edhe ka qenë era parë, domethënë un babin e kam pas idhull gjithmonë. Po kur isha këtu, nuk e se babi më varte shumë. Plus babi është produkt, unë e thajtë gjithmonë produkt tipik i Tiranës, dhe më thënë, unë kur babi duhet më qote në shkollë, unë isha, babi, se flet me gjithë, dhe më thënë, të ecësh me pjerinin ti, do në nëllosh, dhe më flasi me pucarin, me kryeministrin, dhe më thënë, edhe ditë për ditë, kur arritëm në Itali, u fokusu shumë e mua, Adon, ok, ta s'ka problem, nuk do lush të vjetë, do bësh vetëm servitje, dhe më bëte servitje vetë. A të bëndë vetë për inë? Po. Edhe më qote pasaj, maj men që më bëra shumë provime, Pezër, Siena, edhe e kuptoja në aftyra babit që s'kishin marë. Edhe pasaj shkova të kjo Stella Azzurra që ishte, që pasaj u bë shkolla maj mirë. Unë shkolla Stella Azzurra edhe ku kaluj Claudio që është në Kazapustër Lengo, janë vetë me ekipe që kanë zjerë. Rritar të NBA. Do thonë, unë isha në fërësëri me Andrea Barnjanin, që ishe bë... A, ishim bashkë? Bashkë, kemi jetuar të 3 vjetë. Edhe Claudio me Danilo Gallinarin. Dhe... Aty shpëtova, por kur shkova aty, sepse brënda pata, okej, tani jam, do thonë, punojt që të bëjmë lëtar, por ma mena të frikëm, fili edhe në fërësëri, dhe në kur ishin lajmet, dhe shumë, ishe bë... Inshallah kemi vrarë njëri, inshallah ka ndodhur ndonjë se ishte gjithmonë albaneze, bë këtë albaneze kështu. Edhe ne kemi një epizod që na lidh me Klaud, do të thonë ne njihemi me Klaudën në një turne në Lisone, se vetëm 15-16 vjeç. Po tani, si ishte periudha e internetit as i gjë, do të thonë unë lexoj ndoja, ky lexo Bushati, edhe italisht themi njëri tjetrit, matu se albaneze. Dhe po më shqiptar, edhe okej, ishë këmbejmë numra, dhe thonë, atë ndeshëm duket, atë e fitot ju, më duket, përësime me, dhe majmë atë. Po, edhe tani, në që si ishë interneti këshu, gjëa kur ti të shikoshin gjithë prokuratorët, ekipet në dhe ishën këto finali nacionali, që bëhe në fund vitit, dhe më thonë, edhe Lazio lute me, përshëllë, me kampanje, nëse Toskanën, edhe ekipet 10, 12 ekipet dhe të mira, caktohet një vend dhe luash. Tani ne kishim me ekip Andrea Barnjani, ishte ekip shumë i fort. Luajmë me një ekip, ishte ekip i ushtrisë, si tip Partizani. Edhe kishte ky lojtar që un kam një memorie vetëm fotografike, memoria ime është shumë e keqe. Po emrin e këtij tun akoma sot e më mend shumë mirë, Tale Marco Cardillo, që më fillon ndeshja te xhemi, edhe fillon do të shpoj gomonën.
Lojtari? Po, edhe unë, shqiptar, edhe hera parë në 20 e sa vite karierë, që unë godas një lojtar. Edhe hera parë që më kam pa njerëzit duke qajtë. Një, më thonë, vështirë, asë mamis më këpa në herë duke qajtë. Po kam atë qajtë me nevrike, se humim deshe. Do t'i shorti i bje që kjo ekipi do lute kundër ekipis Claudius mas 4-5 ditëve, që të shkoshin finalë nacionale. Ekipi Claudius shumë i fortë. Edhe unë 4 ditë marë Claudion, i them, Claudion, digjo, unë e hangrat. Ki kujdes. Unë e hangrat, një dhënë që do bëj me ty, dhe thonë do filloj. Qaj ta thot, ta bëndë gjithë kohës? Gjithë kohën, po unë pjesën e dytë, unë durova 15-16 minuta. Se gjithë gjithë kohë të është dhe do të shpoj gomone? Do të shpoj gomone, në albanese, dje, fajla, gjithë to, do thonë, tipike që thoshin. Edhe plus kanë tëtë, që aty se kuptoj asier, se asë bitë e fumë që thoj zingaro, gjithmonë. Dhe të gomone atë e kuptoj, po se më thu dzingero, se kam kuptua si erdo, më thë. Se kjo gomone është e bukur, në i pala sportim kanë kalu në pistoje, ma e menë si akoma. Aty kam qeshme. Dhe thënë, gjithë këthesa e publikut, mund isha numri 70 edhe isha i fundit e prezentimi zakonisht. Edhe kur vëhet e mërim, kalu një gomone, gjithë aty. Edhe aty i qeshme dhe thash, keni hargju, gjithë javën me bë këto, bravo, aty e kemi bë bravo. Ne, se 4 ditën, Claudio do të bekshuan, jo, këpëtjet disi jam unë mentalitet, unë e kam menin të ndeshe, këshuan. Tani, pa internet, unë shof paka shumë, të tani duhet këtë marrë ndeshja, marrë Claudio në spërgjigjet, marrë Claudio në spërgjigjet. Claudio lutem me një lojtar tjetër, shqiptar, marrë Ermali, në thëmë, ama, leo, Rafa, si jo Rafa, të bërë, që botë, në? Na, e prishi Claudio, mas 2 minuta që përja shtunë. Claudio, 1 minutë e gjysë, me të njëjtin person, njëjtë e gjo. Pa, e të turej? Pa fillu ndeshja. Pa Hell Tobin. E thash do të bëj kështu, do të bëj po. Një minutë gjys. Do të shpoj gomone. Do shpoj gomone. Edhe kam ndjek gjithë karrierën time e kam ndjek. Po s'ka arrit me lut seria. Sa firmoste unë shifja ku firmoste ky. Asi as kam lut më kundër. Nuk e arriti seria. Jo. Po vit për vit shifja ku lutë ky. Nuk e di pse i çfarë. Çfarë lunte? Tresh, ansor. Ansor, ishte i madh. I mirë ishte, po. Ja. Ishte tipik provokator. Pastaj ishte i halli, unë përveç sidomos në fillim, unë kisha frikën që mos bëj asnjëherë këtë gjë, që mos u katalizoja si ja shqiptar, po ja shqiptar. Ja janë të dhunshëm, janë ashtu. Claudio, po të shtim trego pak kontratën e parë, kur të shkruaj kontratën, do të qajë të qenë moment i fortë. Shumë i fortë se kundërzi nga Frankoja, jeta ime në Shqipëri ishte, s'po them në varfrit plot, por u afrote shumë. Edhe më i mend që ne ju jetoni në Shkodër brenda? Po, Shkodër. Për tik një dalim i fjalë shitim çdo gjë që kishim. Jo, rroba, jo. Më i mend që kishte vetëm një çese me rroba dha që. Math me një tut. Edhe ndrosha të veshët po të njëjtën për çdo ditë. Momentin kontratës parë ishte i fort, sepse gjitha të leke ishin, 90% ishin për familjen, për të ndihmuar familjen, sepse nga ajo vitje gjysë si kalu. Si erdi momenti kontratës? Erdi kur u shkuta nga ajo afër aty kishës që filloha Tosja dhe shkova pikërisht kjo ekipi ku tha Franko, të Kaze Bustolenga, që kishtë një grumëllim talentesh në laj, edhe kjo ekipi, unë i dhash kush që okej, të ketë disa lek për mu, por të paktën të pagun qiran e shpis për prindrit. Ajo ishte ndihma që mund t'i jepi unë aty. Në thash, së duhet si gjopë për veti, por t'i ndihmoni të paktën të t'i jenë qetë. Edhe ato në fakt ndihmonë edhe për dokumentat e për përmesën e sojourn, ose gjitha këto që të veshin në mënyrë legale që të rishmi një tali të qetë, mi fjallë. Prindrit punonin dhe kod? Mas i firmova dhe të kjo ekipi, po. Dhe jetë moment ishte komplet ilegalitetën? Po, ndryshoj gjithë shka, mi fjallë. Dhe jetë moment ishte të merë? Të merë. Punë e babi të zezë, unë nuk shkoshe në shkollë, motra po ashtu nuk shkote, mami punote në zezë. Sa ishte kontrata e parë? 1500 euro, nuk e di që ishte për mua. Sa që modeste. Pa. Po di ku kur e firmuar se kontrata e parë? A jo, aty të Stella Azzurra, 4-5 vjetë, po ato mërshin si kusht të tjepshin ushqimin, do thënë, ishte akademi që tjep të gjitha, po pak ishin legët, nuk e majme, po ishin shumë pak. Pastaj kur shkova në Cento afër Bolonjës, 18-19 vjeç. Aty ishte kontrata reale. Aty profesionist, domethënë që hera parë tamam jashtë, sepse aty e vërtet që jetoja vetëm në 14 vjeç, por domethënë jetova vetëm e ishim 12, 20 çuna, vit për vit u bota gjithmonë më e madhe.
Edhe prindit i takoja në fundjavë, faktikisht. Kurse aty isha hera parë vetëm, më thonë, në Bologna. Mas Bologna s'kova në Sassari, në Nisho. E filloj pasaj gjithë. Po di, pastaj, kur e bërë jumping një profesionistës? Në moshë 22 vjeqë. Në është një ekip i vogël që tashti nuk është më në Sicili, Capo d'Orlando ka emrin. Po, Capo d'Orlando po ka qenë me emër. Po. Edhe s'ish më? Jo. Tashti s'ish më. Kategori 4, disa ashtu, po është. Shumë vështirësi. Po, atëherë ishte në anjimi. Edhe ishte shqiptari i parë që arriti me lut në anjin në Itali, pas me jetë Erdi Franco. Edhe nga aty pastaj fillova unë njofta e njerëzit, më fjalë, njoftën që s'kisha shku për motive të tjera, një dalik isha shku për më rregullu jetën time edhe për një vetmi. Qofse do thosha, cili ishte momenti që e ke më të bukurin që më anmen në karjerën sportive në Itali? Qastet më të bukur do t'jetë sigurisht ajo e fitores të kampionatit me Brindizin, që ishte po i njëjti vend ku unë shkova me gumone, si në njëri legale, mas 10 vjetëve u ktheva po të njëjtit njerëzit që më thoshin shqiptar, ne këtë e kështu, çfarë do këtu, e shkon në shtëpi tatë edhe herë. Edhe ato më çon kështu në triumf, që faleminderit o kapiten, na çove edhe herën Serie A. Fjalë i parë shqiptar që lujti në Serie A mas i 10 vjet përpara e kishim shaq që kishim thonë ik, ktheu edhe herën në shtëpi tatë. Ishim në dy shu te Brindis. Ishim në dy, fituam edhe kupën e Italisë edhe kampionatin edhe dolëm në një. Mendoj që aty ka qenë hakmarrja e ëmbël. Po, hakmarrja shpirtënore e imja. Hakmarrja e ëmbël, po. Ajo ishte. Edhe ishte motivi që thash, ok, këtë histori që kam unë, që e kanë bërë shumë shqiptarë, kanë bujt shumë ma shumë se unë, du të njofin njerëzit. Që marrin diçka të mirë nga kjo anë, që jo gjithë shqiptarë që vinë këtej s'kanë të njëjtin objektiv, kanë edhe objektive madhore dhe për mirësimin e jetës, se ti tregojmë njerëzve që kemi diçka brenda, jo se po momenti jot më i bukur. Normal, kur fiton kampionatin ke një komplet ndryshe, sidomos për shkakun unë jam shumë i lidhur me Breshën, është i vetmi vend ku kam luajtur 6 vjet dhe ku kam fituar 2 kampionate. Se më pëlqente shumë të ndroje ekipe, edhe qytet. Por momenti më emocionues është momenti ndeshja parë në Serie A, sepse kur ishim në Itali, rastësisht nuk e di pse Bianchini e merr vesh që babi ishte Valerio Bianchini e merr vesh që babi ishte aty në Colleferro, edhe fton edhe ky ekip i vogël si Valerio Bianchini të thon ty se e shifshin babin fillim sikur basketbollist në Shqipëri, ça është ky, do të thon, s'është gjë. Edhe na ftoi te stërvitja të shtunën plus atë dielën, hajde ne jeni miqtë e mi të ndeshja, plus ishte edhe ky presidenti i këtij ekipi të vogël që shifte si një fëmijë në dyqan karamelesh. Edhe më mend një epizod që u çu gjithë pallatin këmbë, ka qenë Obradovic, trajneri i Gjashimona Kosta në Euroleague që lutet me Romën. Edhe babi pam thot diçka, thot vetëm një herë të shoh që të arrish në Serie A, pastaj jam qet me gjithë jetën time. Po nuk ma thot mua, e thot si me vete. Po, i del në edhe un jam tip gjithmonë basketbol, un jam 1988, domethënë ka qenë shumë e vështirë për mua. Gjithmonë thoshin, jo, ti s'do arrish aty, ti s'do arrish aty. Edhe se lëzura, ti nuk do arrish. Edhe un, okay, për mua gjithmonë sfida të pëlqeshit. Domethënë, tu tani do mbrosh LeBron James në kongët time, them, okay, s'ka problem. Un e di që i do mhaj. Nuk kisha asnjëherë emocione në fush. Po atëherë domethënë futem te pallati i sportit i Pezaros. Edhe shof babi një orë për para, ndeshja e parë në Serie A. Edhe nuk e di pse më kujtu direkt ky epizod. Edhe sa mora topin, e parë që nuk u ndjeva mirë. Edhe u ktheva edhe herë në dhomë zhveshje, se ula. Edhe hera parë që në jetën tina thash, arrita. Edhe me zi prisja t'ja thoja babit të, por ja kam thonë vetëm vjetë, sepse dija që të thonë bate menë. E dija që të thonë bate menë, kurse unë po. Po, nga aspekti i brëndshëm i rritjes personale, çfarë mendoni ju që janë gjërat që ju ka mësu sporti sot? Sot ju nuk jeni më në fush. Po, cilat pjesë të vetes sot, kur shifni jetën, shifni sfidat e përditshme, etj,
ja dedikoni sportit. Nëse do të nëse do pyetësh tre gjëra që ja dedikon sportit për jetën, jo për pjesën e karrierës, basketbolit, po për jetën. Gjaja parë që më them ka mësu sporti është që si trajtosh tjerët, është edhe unë si Franco jam pak i ndrojtur kështu si tip. Edhe arrin ta lexosh tjetrin pa fol. Sportit mëson këtë. Pavarësisht edukatën, me ndajt në grup si rrin me tjerët, okay, po nimon shumë ti lexosh tjerët. Është sigurt ti jesh mbrojtje, ti do të shikosh përpara që do bësh sulmuesi, ku do shkoj, okay. E kam atë. Edhe është ndihma mi tjerët, si të ndihmosh tjerët, edhe mua shpirtërisht më ka qetësuar shumë. Se thosha çfarë dëgjohet do të dalim përpara, ke okay, unë jam gati. Jam i përgatitur. Këto tre gjëja më merr mëse si janë sporti më ka mësuar, më ka dhënë për jetën. Që një herë katër muajve kam marrë sportin. Tash do të kem për gjithë jetën. Të lexoj të tjerët që kanë përball, të jemi qetë shpirtërisht e di se çfarë do sfidet më jep jeta përpara unë ja arri. Ta dal. Edhe ajo që të ndihmosh ato që ke ofër, grupin, skuadrën, timin, të treja gjërat në kohën sporti. Mos kesh frikë për ndryshimet. Do të them, nuk e di sa qytete kemi ndryshuar me gjithë këto vite, edhe marrim avionin mbi Tiranë. Pozitiv. Ajo e grupit është pjesë fantastike. Do të them, unë e dija, sepse kisha kur kalon moshën 30 vjeçare ti e di që janë më shumë vitet që ke luajtur sesa ato që të mbesin. Edhe përgatitesh para për atë ditë që nuk do luash më, edhe dija çfarë do më mungonte. Nuk më mungon të luaj basketboll fare. Kur më thrasin, hajde luajmë basketboll, them ja. Nuk luaj. Nuk los. Ja. Me shokët e mi shkoj luaj padel, shkoj luaj gjithë tjetër, por nuk dua të përktopim me dorë. Po pjesa e grupit më mungon. Pse? Nuk e di këtë. Nuk e kam shumë, do thonë, sikur e refuzoj, nuk dua, nuk e rallës tjetër po bëshim një spot me kokshin dhe këtë topo gjushin, thonë ja, vazhdoni ju. Jam rregull kështu. Nuk kam një përgjigje tamam për të. Do thonë duhet të flas shumë me vete për të. Ta pyes shumë vete. Ose me Terezinë. Ja, Terezinë. mos është çik si refuzim për të pranuar që është një histori që kam marrë ose e kudrët shqetësim nga të rikujtuarit e faktit që kjo ka marru edhe unë s'du t'i rikthehem, nuk du t'a shof më. Është pa tjetër dashuria e jo, është si një dashuri që është si dashur, pa tjetër më ka ndodhë vetëm një herë në këtë periud isha në shëgjin të shpia edhe një mazdite, nuk e di pse duke pa ca video, më doli një ndeshje vjetër edhe e pash dhe më thënë, wow bukur e për ju ndoshta edhe jo por këthyrë të pytje dhe më thënë, grupi dhe thënë, dhome shveshje është diçka që ke shumë personalitete e mi rritur dhe më thënë me shumë persona që pasaj telefoni ka prishur në emrin e Tomas Veshës nuk është më e njëjta si ka qenë përpara. Ja, s'është. Nuk është. Edhe unë kam bërë një luftë shumë të madhe në fillim. Më imën në Bresha për shkakun të një episodi që ku ishim në Serie A, kishim çuna të ri që vishim vetëm për shërbime, po edhe hashin te restorantet ku shkoshim ne, po u rradh shkoja atë ato. Edhe më imën ishin të çunë, njëri në Sicili, tjetri në Senegal, tjetri shu. Sa rufusje ishin. Edhe atëherë që bëja, po shkoja i merja telefone, thërë më falë, ti në Senegali, mund t'i shpjegosh ti Siciliani që keni të bukur jo aty, ti mund t'i shpjegosh kanoli që keni, o nuk e di, folë në i gjë, flisni, njëzë nuk flasin. Edhe ma shveshe ka qenë diçka, ajo më mungon shumë. Sa vjetë lujtë në sërë, ha? A, total, do thënë, a 2, a 1, do thënë, ka fillu moshën 18 vjeqare, lash 38, edhe pse isha zbrit në kategoria të vitin që neta në nëntor. Edhe kjo që zbrita në këtëri jam lodhi, se ti kur mësohesh me nivel të lartë, kur ulet niveli, ajo më lodhi shumë, sepse unë gjithsesi për mua basketbolli është gjithmonë niveli i lartë. Do të thonë unë kam përgatitur trupin tim për 19 vjet bëj të njëjtat gjëra.
Edhe kur shkoj aty që shifja këto ishin ash okay. Sa muj u bot gjeni në Shqipëri? Unë në fund të nëntorit. Ti i freskët, ti ke... Shtator, një muj e gjysë për para Frankos. Po, që ndjesi e keni? Me bëzgjën e dur, apo është herët për tënë? Unë them po, gjithmonë. Po. Kush rritet i arsht, jam i sigur për të. Kush rritet i arsht si puna jonë, ku përflisim për shumë për vështi srit, edhe kur e ktheja në komtari, ndija këta që... Besoj kush është i arsht, nuk e dija delë shumë tutë, është më patriot se kush është brënda. Edhe... Unë me i menë, për shumë, të dhoma i me 14-15 vjeç aty në foresteria, kisha vej artikull të Erit, e Bogdanit, ose do të thënë kisha shumë nevoj që të më dilqin shqiptarë të sukseshëm edhe ti tha, e shef, jemi ndryshe, se tani është e letë tje shqiptarë në Itali, është shumë e letë tani. Edhe kush është në Shqipëri, nuk, për mua nuk kupton sa vendi bukur është Shqipëri. Tani është bërë letë fare, tani është po... Po, po kush është, do të thonë, edhe po jo. Ja, po tash i thon italian sa bukur që kanë Shqipëri, po vimë këtu me pushime. Më shumë italian se sa këtu. Është kemi faktikisht vështirësi ndryshimi i madh që kemi është shumë e lehtë, thosh, jo, duhet bëjmë na këtë djathtas, duhet bëjmë majtas ose po është më shumë te mentaliteti. Është për 15-20 vjet plasim për basketbollin tani diçka normale, është bërë normale. Edhe si në çdo fushë po flisim çfarë që mosha jon 30, 45, dhe më thonë, njërë që kanë qenë jashtë, kanë parë gjërat jashtë, e të kthejen, do në ndimojnë njërë që këni shumë. Sepse vetëm e shëmbull edhe me vepra është shumë më e letë, se sa unë them një gjotë duhet bëtë këshu. Po, jam i sigur për ta. Ju mungon gjë nga Italia, ndjeni në i munges, në i... Jo. Derita si, jo, tu këthuj të pytja, unë jam shumë se ju fiksu me shpirtin. Se ju faktikisht në këtë fazë tjetës mas gjitha saj karriere, me gjitha të njojë, reputacionet tjere, po dhe për te i basketbolit, po dhe financiarisht, besoj, parësisht se nuk jeni si LeBron Jamesi, po yeah. Nuk jeni as njerës që nuk e kishit mundur që të hapshit një aktivitet aty, e të vazhdojshit të tjere. Jo, vërtet. Dhe edhe ekonomikisht më mirë, deri në nëntor që luja. Dhe preferut që të ktheheni? Po. Tha që ishtë ashtë jo qëtësia shpirtnore që t'jep Shqipëria. Nuk e di, është diçka që shkon për te i lekve, shkon për te i karjerës, shkon për te i një biznesi që mund t'hapshti vetëm për vetën t'atë. Nuk e di, ja shtetit i gjithmonë du t'jesh i huj. Nuk e di, është një ngjenjë kështu që... Unë të thashë për parë, gjithmonë kur isha atje, po kthehem pak Shqipërit. Që të sohëm të rejtë, që të shpirti më bjenë vend, thonë Shkodër. Këtë kush... më ke fiksu ti gjithmonë. Gjithmonë, gjithë telefonat që bëshim gjatë ja, një gjohë se këtu do jemi gjithmonë të ujmë, thote, po mirë më pëse ka ishë negativi. Kështu e mjë të telefonatet, gjithmonë. Kështu do jemi gjithmonë të ujmë. Këtu do jemi gjithmonë të ujmë, thote. Tani pak fjalë për punën që ju keni ardhë dhe... Po du të filloj që i kanë komentarja. Si kanë qenë eksperiencat në komentarën e Shqipërisë? Unë me kontarën jam ndjek gjithmonë mirë. Po çfarë eksperiencë kemi pasur? Unë nuk e kam ndjek me të drejtën. Ne me Claudion rraf gjithë ne. Po. Ne me Claudion kemi fituar në Malt. 17 vjeçar kemi fituar divizionin në Malt. Po fundes medalja e parë që ka fituar Shqipëria në një event evropian. Po. Po ishim flasim për 2003-shin ama. Po. Pastaj stopuam pak. Po normal basketbolli, domethënë kur flasim për shkakun për kohërat, kur flasim për Pirin, domethënë ato kanë qenë profesionista. Ne është e vështirë të gjejmë një ekip profesionist në këtë moment. Domethënë kur mendon që kanë fituar kundër Niko Galis në Greqi, domethënë është si një ekip i jon tani trafi një ekip të Euroligës. Ai shpjegoi. Ata ishin fytyra e diktaturës në parket. Kam lexuar një libër. Luja me Partizanin ishte të përballesh me diktaturën. Nuk kishte. Ktu, po edhe jashtë. Nuk kishte, ishte tjetër gjë. Tjetër gjë ishte, me thënë drejtën. Kam lexuar një libër që edhe është e vetmja pjesë kur unë mbyll gojën, është kur edhe Claudio ka rastisë në Cadarka, kur mblidhen me këto legjendat edhe kujtojnë bëjnë muhabetet kur lushin jashtë. Dhe thënë, është diçka që t'ja shpjegosh një adoleshenti të një, është si mund t'ja shpjegosh. Unë pash po kërkoj e ditë në YouTube, edhe pash një, nuk e di, pa e keni pa,
një nga televizioni dikush në shqiptar Bardezi, po ishte goxha, e shtjelluar ndeshja e Partizanit me Oransodën e Gimfagut në 68. Po, që bëhet gjitha 60 pika, dhe gjithë tia, se kështë bëndë. Zot, shfarë që dje, Oransoda ishte si me lujtë, që të temon, sot me një ekip të kampion të Europës sot. Real Madridin. Edhe 68-68, barazim. Edhe i bëri 28 pik. Pa 3 pikësh. Apo, se s'ka qenë 3 pikësh. Pa 3 pikësh. Po, qëfar... Pastaj, një ndeshje me Çekët, me kampion dhe Çekis. Po, që fituam, duhe. Po, që fituam. Po, ishte gazi... Pa përmbajsh. Pas qaqë ishte... Edhe sa heri i blidhesh, tak topi Pierinit, Pierinit, tak. Kundër sërë. Jo, jo, aty, edhe aty. Ata ishin gjatë, ata i... Ky i bënde, bababab, i vishin, pam, topi janë të poshtë, tak. Kam pas, kërshkova të Stella Zurë, trajneri dytë, ka qenë Stefanos Barra, që luta me Banco di Roman, që ishte kampion. Ka artu, e më tha, në fillim nuk më ashu fare, kur takoj Pierin, tha, boh, qa me menë në ndeshe, qa me menë, kemi qenë Barës, në thotë e Bjankini, si mund t'jemi Barës, nuk i shpegoshim do të që nuk shifshim, edhe unë i themë, qa dhëmë, pse nuk, pishin gjithë cigare branda, edhe i kishim sytë e kuqë, dhe unë, ne nuk shifshim, gjithë spektatorë, po, gjithë spektatorë, dhe ne nuk shifshim, nuk, dhe, në letë, ati e kalon të nga cigare, ori, po të pëmë, ishte shumë e vështirë për t'i rafa ta këtu, ishte shumë e vështirë. Unë kam ledzu një liber, një djallë, një shme i madhë se bua, shkruan në titulli e shumë banuje në Tirana, dhe është një kapitull që fletë vetëm për ndeshjet të Astan Rusi. Edhe është diçka që kur ledzu e liber, s'ka mundësi, si unë kam njoftë Astan Rusin që unë kam qenë me komtare. Dhe më thonë, radha në zoguzi, njërësit që hypshin si për hithshin biletën poshtë. Kur lushin ata ndeshjet e kupës kampionë i që e atërë, edhe më kujtohet ke 21-shi, 21-tori, ishte një këshu tabel nga to që veshin reklamat e kinemas. Edhe kur lunde Partizani, kishin të ndë njerën vit ndo të jo. Edhe ishte bërë një karton aty, kupa e kampion. Partizani AEK i Athinës. Po dhe me gjithë, po tani si e keni ju vizionin, planin, iden, do më dhe shifni material, ka brum? Ka material. Claudio për shumë ka një rol që s'ka egzistuar fare para. Claudio për shumë njëna detyrat që ka është të meret me shqiptarë që kanë lindur jashtë. Kemi në të tjerë në Itali në këta që si ju që janë të registrum që lozin? Po, po, kemi. Edhe kanë historira. Historira mirë, po kemi që në Serie A, për shumë në... A2. Kemi në A2 shqiptarë? Po, po. Kemi në A2, kemi në Greqi, kemi në Turqi, kemi në Amerikë. Më thënë, në shera parë që Federata e Basketbolit ka njerëz që në sinjalizojnë, dhe më thënë, shkoni shifni këtë, shkoni shifni këtë, shkoni shifni këtë. Mund të bëhet një skuadrë? Mund të bëhet, mund të bëhet. Edhe pse ëndra ime dhe Claudius është që edhe këtu në Shqipëri të japi mundësin eksperiencës që kemi pasur edhe... Kjo është ajo gjoja principale. Kemi një akademi që si kemi ikë ne edhe jemi specializuar në basketbol të jetë dhe këtu. O të bëjmë? Edhe për ta për kjuder e në beleca ti e mërtu? Ja. Për nesë do në dhe të rezinat dhe jetë. Thash pra në dhe të frikën dhe këtë. Se më mirë pranon një nusë e italianës e nusë shqiptare të rezinat. Jo, është e ku, se ajo e di që unë se kam mirin fare, pra në e tëtë. Po pseve, po këtu mund të kesh më menin, se këtu është distancë më shkurtër. Jo, është një drama, jo, seriosisht. Gjithë me ndonjë të, po unë historikisht nuk kam sukses. Jo, ma jo, ke qeni martu me basketbol, ke qeni fokusum ke koshi atjes, ke qeni fokusum ke... Ti je i martu? Ja. As ti? Me mi shok, pa të shi. Oke.
Po mirë atëherë, domethënë për momentin jeni komplet përkushtuar për basketbollin, për federatën, për organizimin, s'keni kështu detyrime të tjera, fëmijët që në shkollë. Ja. Mirë. Unë ju falenderoj shumë. Ishte mirësi veçantë që ju shifsha shumë afër, ty të kam parë nga larg, të kam parë shumë larg. Edhe unë kam shumë besim që ju do të çoni një hap të madh përpara punën e federatës, edhe meraku im është vetëm ndiqini çik këto ekipet e shkollave të basketbollit. Se ata do vini çik më vonë, po nuk është dhe kaq vonë, se koha kalon shpejt. Si të duket ty, ja, sa larg duket ty që flet sot këtu nga neshja e parë në Serie A? Sigurisht e dje. E folëm dhe darkën e fundit të tash. Sa sigurisht e dje. Ndeshje që bëm, pse ishte? Pardje ishte u duktë. Sigurisht e dje. Pardje. Hajde me këtë pardje. Po kalojmë vitet, kështu që data të vëdit që po mbledhim ne do rriten shpejt. Edhe un kam shumë besim ke ju dhe kam shumë shpresë që të më ftoni ke neshja e parë kësaj kombëtares multinacionale që gjithçka do mblidhni të gjithë, se edhe futbolli më thënë drejtën kështu rrit duke mbledh gjithë bashk në jashtë, se edhe Kosova ka basketbol, edhe ata mund të kenë, edhe ata mund të kenë lojtarë që mund të kenë dëshirë të luajnë me kombëtarin e Shqipërisë. Ka ishin Franco dhe Claudio, dy yje të basketbolit shqiptar që shkëlqyen parketin e basketbolit italian, dhe që sot janë të dy këtu, jo thjesht për bizedu me mu, po për një kapitull të ri të jetës tyre, ku do t'japin kontribut që ylli i basketbolit shqiptar të ringrihet edhe të rishkëlqej si në kohën e Gjim Fagut, Gas Qaqit, Pjerë Mbushatit, e të tjera me radhë që mos t'i përmend. Po dhe atri më shumë gjerit, sepse i kam pas kundështarë, kështu që nuk jam duke abo qefin të një distancë, po me shumë dashuri madhe dhe respekti për shëndetës të dogu janë.